Kryetari i Këshillit të Komunës Ulqinit Ilir Çapuni ka zhvilluar një vizitë në Shkodër, teksa është pritur nga homologja e tij Brisela Kadia, kryetare e Këshillit Bashkiak të Shkodrës. Bashkëpunimi me disa drejtime, shkëmbim përvojash për edhe lobim pranë qeverive përkatëse, për lehtësimin e lëvizjeve për shqiptarët në të dy anët e kufirit, kanë qenë çështje që u diskutuan. Do kalojnë me nisma konkrete që do të kenë impact lokal, po që besoj që do na duan pastaj edhe lobim pak në nivel qendror. Përmend turizmi, 40% ardhurave turizmit e ka sjell Ulqini, 2/3 e turistëve i ka pas të huaj, kështu që ne mund të marrim edhe të shkëmbejmë eksperiencë edhe në lidhje me turizmin edhe se si mund të bëjmë më efikas zhvillimin e turizmit në qytetin e Shkodrës. Kreu i Këshillit të Komunës Ulqinit Ilir Çapuni tregoi disa prej agendave konkrete të përbashkëta që do të jenë të ardhmen për zhvillimin e Ulqinit dhe Shkodrës. Për të harmonizuar agendat tona kalendarike ose kalendaret tona të kuvendeve, për të edhe kemi bërë një plan aksionesh për hapa konkrete, duke filluar nga turizmi, kultura, sporti, menaxhimi i bunës e tjetër. Përveç pikës kufitare Skije Zogaj që lidh shqiptarët e krajës në Malin e Zi me Shkodrën, ajo që pritet tha kryetari i Këshillit Komunal të Ulqinit Çapuni, është hapja edhe e pikave të tjera kufitare. Të dy këshillet edhe ku bashkitë nuk e menaxhojnë kufirin, kjo është do të thotë janë dy organizma të mëdha shtetërore, policitë kufitare të dy shteteve, të cilët e menaxhojnë këtë. Por me deklarata të forta dhe lobim të fortë nga të dy anët, do të thotë kjo duhet bëhet realitet. Duhet bëhet realitet edhe hapja dy pikave kufitare të tjera, do të thotë Skije Zogaj dhe Pulaj Shënkoll. Edhe këtu duhet dalim me deklarata të forta dhe me lobim konkret, do të thotë për të bërë këtë realitet. Edhe për çështje, jo vetëm për çështje turizmi, por çështjet tona, do të thotë, edhe familjare, por edhe çështjet tona, do të thonë asaj si qytetar, ta kemi më lehtë për të kaluar kufirin, që mos kalon vetëm në Muriqan. Muriqani është pikë e cila tani për tani është mbi ngarkuar dhe nuk i plotëson, do të thotë, ato nevojat me kapacitetin që ka. Një ndër prioritetet dhe aktivitetet e përbashkëta ku do të synohet një përforcim më i madh mes Shkodrës dhe Ulqinit, është maratona e pavarësisë që zhvillohet tashmë mes këtyre dy qyteteve, por edhe aktivitete të tjera kulturore, sportive dhe historike që bashkojnë shqiptarët në Ulqin me Shkodrën, një lidhje shekullore mes këtyre qyteteve.